Jemi në muajin e festave, në muajin kur të gjithë festojnë e presin ndërimin e viteve. Por nuk ndodh kështu me tre vajzat e vogla të familjes Norolli, në Volçish të Korçës. Mes trishtimit të lotëve që s'undalën për asnjë çast, ato kërkojnë të ndarin urin dhe të kenë një shtëpi për të mos vuajtur më. Artan Norolli, baba i tre fëmijëve, tregon jetën e vështirë, me skamje, zvarfërisë dhe pamundësisë për t'ia dalë mban. Po. Unë jam veti pest në shtëpi. S'kam asnjë të ardhur, jam veti smur, me shtylisht, kam tre goca, kërkojnë për festa për çdo gjë, nuk mundem që t'ja plotësoj dëshirën, kam vajtur e mbashki kudo, nuk mi japin asnjë të drejt, jam në mes të katër rrugëve. Kjo shtëpia që është këtu, është shtëpia e botës. Më ka lënë afa 2-3 muaj, po erdhi ajo, mua më kanë nxjerrë nga shtëpia, nuk kam nga ja mbaj, kam vajtur e mbashki kudo, nuk kam asnjë të ardhur, 55.000 lek mi japin, ato nuk më dalin për ushqime që ti marë fëmive, jo për të ngren. As dhe edhe një lloj të ardhur. Kërkojnë fëmija qaj, nuk ju aplocoj dot dëshirën. Vetë jam i smur, nuk mundem t'ju aplocoj dot. As vetë se di. Çdo ditë është në kërkim të një pune, por as njëherë nuk e gjen. Çdo ditë kërkon të çoj bukë për vajzat në shtëpi, por shpesh nuk ja del. Banesa e kësaj familje ka qenë ky huari baktive, çka të kthen në realitetin e poemës Migjeniane. Por fqinjë i tyre i pregu nga ky realitet, para disa muaj shuvuin në dispozicion këtë ambient përkohësisht. Në një banesë që s'dihet se kur mund të dalin, një banesë që mundohen ta ngrohin me misrisht, sepse drut janë luks për ta, Artani me lot në sy tregon se vuajtjet s'kan fund. Edhe një tokë që kishte, ju desh tash ishte për të kuruar vajzën e vogël në shtetin grek, e megjithatë ndihet i plotësuar që shpëtoi jetën e vajzës. Unë si baba kot sarroj kur i thon, jam i smur vet, kam vet kam 5 fëmijë, nuk kam nga ja mbaj, kërkojnë të hanë, të pinë, duan për festën e vitit të ri, nuk ju aplocoj dot. Kushtet, s'kam nga ja mbaj, kam kërkuar në bashki, kanë erdhur, nuk më kanë dimuar. Asë një lojgje. Edhe një tokë që kisha të... Tokën që kisha timen, kisha qupën e smurë, me gjendra të rojite, këtu mja benin pranë e mi, një vit e shita tokën, nuk e shpëtova dot qupën. Jam të tëruar, kam iku në Greqi, e shbëtova qupën, nuk kam nga jam baj me, s'kam vetë, s'kam nga jam baj, shyqyr kam qupën në zote, kush në ndimon, kuroja të bëra sere mas, po edhe i s'kam nga jam ban, e shveti pest, vetë, shna kam ndimuar e, vetë nuk kam nga jam baj, e vetëm shna kam ndimuar bëra sere mas, lutem fëmija, gëzojnë, po nuk kam, nuk ja plësojtë. Nertila, nëna e tre vajzave, tregon për pjekjet e çdo dite për mbijetesë, e ndjenjat si nën kur sheh se e ka të përmundur plotësimin e dëshirave të tyre. Unë jam një nën me tre fëmijë dhe jam në mes të rrugës dhe nuk kam asnjë të ardhur, thjesht me 30.000 lekë ndihmë ekonomike jetoj, kam tre vajzat, burrin e smur, kam probleme, kam hequr shumë probleme, kam jetuar në një banesë ku ka jetuar lopa më përpara. Dhe nuk kam mundësi, tani po afrohen festat, nuk kam mundësi që t'u jap fëmijëve dhe ato kërkojnë një mundësi më të mirë. Për shikojnë shoqet e tyre, thonë, mami, në shoqet tona kam bler lodra, kam bler çdo gjë dhe unë nuk kam mundësi t'i plotësoj këto kushte. Në muajin e festave, dhimbja shtohet kur këta prindër nuk kanë ushqim në tryezë për voglushet e tyre e jo më dhurata. Ato apelojnë për ndihmë sepse varfëria po i vret çdo ditë. Me 30.000 lekë asistencë jetojmë dhe fëmijët janë shumë për gjendjen e tyre, thonë mami ne duam bukë, duam rroba, duam çdo gjë. Dhe nuk ka mundësi ti plotësoj të tëra kushtet që fëmijët e mi kërkojnë. Dhe kërkoj ndihmë nga njerëzit, nga kushdo qoftë që të ketë mundësi të më ndihmoj. Jam pa shtëpi, nuk kam shtëpi në këtë shtëpi që kam këtu. Unë kam një thirrje nga bashkia, nuk e di se kush më ndihmoj të paktën për këta fëmijë, jo për mua, për veten time, nuk dua. Po vetëm fëmija mos më vuajnë, vetë nuk dua t'ja di, se vetë fledhe jashtë, po këta fëmija, ja shikoj vetë si qajnë, si bëjnë. Nuk kam as jetë mundur që t'qaj burri, 30 e sa vjetë nuk e di, nuk kam nga ja bajnë. Të shpresojmë se dikush do të ndihmojë këtë familje për tre vajzat e vogla që kanë ëndra dhe dëshira si çdo fëmijë i botës.